Bulgari thyen rekordin me orën më të hollë në botë, sa kushton. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Njihet për bijuterit dhe aksesorët luksos dhe tani Bulgari ka thyer rekordin botëror me pajisjen më të fundit, një orë me trashësi vetëm 1.8 m. Otto finissimo ultra është ora mekanike më e hollë në botë, është edhe më e hollë se një monedhë 10p, 1.85 m e trashë. Sfera e orës luksoze është punuar me titan, ndërsa pjesa e pasme është krijuar me karabit tungsteni. Por sa kushton? Bulgari ka vendosur çmimin maramendës të 332.695 pound pse 440.000 dollar. U deshën 3 vite për të krijuar orën, e cila zbulohet për publikun me rastin e 10 vjetorit të Otto finissimo ultra. Më parë, rekordin për orën më të hollë në botë mbante pjagët Altiplano Ultimate Concept. Ora ka një pamje monokromatike, me një rrit titani që është 1.5 m i trashë. Vetë numri 8 këndor përmban orën kryesore në këndin e sipërm djathtas dhe një mekanizëm të hapur pasaj, si dhe një kod të madh qërë në pjesën e sipërm e majtas. Është një kod unik që ka aftësin për të lidhur me NFT dhe metaverse, duke lidhur botën mekanike me atë të një dimensioni digital. Aktualisht janë vetëm 10 orë të tilla në dispozicion për blerësit.